Të drejta dhe etika në marrëdhënien me bashkëshortin. Transmetohet nga profeti, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe familjen e tij, se ka thënë. E drejta më e madhe e gruas, midis të gjithave, është bashkëshorti. Dhe gruaja nuk e kryen të drejtën e Allahut të madhëruar, derisa të kryej të drejtën e burrit të saj. Dhe xhihadi i gruas për hir të Allahut është mirësjellja me bashkëshortin e saj. E para, përmbushje nevojave të bashkëshortit. Gruaja duhet të përmbush nevojat e bashkëshortit të saj në lidhje me disa çështje private në marrëdhënien midis tyre. Nëse refuzon, Allahu zemërohet me të, deri në momentin që të kënaq burrin e saj. E dyta, zbukurimi dhe dashuria për bashkëshortin. Qëllimi me zbukurimin është që gruaja të braktis ato që e neverisin atë dhe t'i shfaqë atij jeshi dhe bukuri. Në librin e Imam Khomeinit, Zoti qoftë i kënaqur me të, thuhet se mosbindja e gruas është mos largimi i të neveritshmeve që janë në kundërshtim me kënaqësinë, madje edhe mos pastrimi dhe zbukurimi. E treta, mbrojtja e pasurisë së bashkëshortit. Gruaja duhet të ndiejë përgjegjësi për pasurinë e bashkëshortit. Për shembull, gruaja nuk duhet të harxojë parat në mënyrë të papërgjegjshme dhe pa lejen e bashkëshortit. Ka shumë transmetime që tregojnë për këtë çështje. Transmetohet nga Imam Sadiku, paqja qoftë mbi të, se ka thënë: "Nuk duhet të jap asgjë pa lejen e tij. Nëse vepron, ajo do të ndëshkohet dhe ai do të shpërblehet." E katërta, mos zemërimi dhe mos lëndimi i bashkëshortit. Transmetohet nga profeti, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe familjen e tij, se ka thënë: "Mirë ajo grua që zemëron burrin e saj. E lumtur është ajo grua që bashkëshorti i saj është i kënaqur me të." Dhe ai që ka një grua që i bën keq atij, Allahu nuk do t'ia pranojë asaj namazin dhe asgjë nga veprat e mira të saj, edhe nëse ajo agjiron gjatë gjithë jetës së saj, derisa të kënaqë atë. E pesta, dalja nga shtëpia e bashkëshortes, veç me lejen e tij. Imam Sadiku, paqja qoftë mbi të, ka thënë: "Nuk ka asnjë shpenzim për atë grua që del nga shtëpia e bashkëshortes së saj pa lejen e burrit, derisa ajo të kthehet sërish në shtëpi."